Urime. Ti ke fitu me trajner në fushë. Atëherë, pash, Jo, unë pash Ti ke fitu thonin, me trajner në fushë. Ju Mundesh lutem. me pyet Romirin kush është trajneri. Ju lutem, pash Sonin që u largua e para nga loja se u mërzit. Çfarë ndodhi, Soni? U pa shumë qartë, neve na ishte ngarkuar një detyrë nga Gai, nuk ose donim shumë fakt, as unë, as Dona, të ishim sabotatore të lojës, duke i njohur mirë edhe karakteret para shumë të fermerëve, edhe ishim unë, Dona dhe Moza, dhe shkruhej qartë, ta bëni sa më të vështirë lojën. Neve morëm disa akullore, në fakt u munduam edhe mos t'ua pengonim vizualen që të luanin, por disa prej tyre e mirëkuptuan. Iliri, jashtë mase, Visi, Adi që gjithmonë është në mbrojtjen tonë dhe e falenderoj jashtë mase Adin, Romiri po ashtu, edhe Indri po ashtu, sepse Indri, edhe Vanessa i kam rënë ndoshta pak më tepër në qafë, ndërsa të tjerët nuk është e morën me yrysh të madh. Edhe normalisht Moza, që nuk e kuptoj fare këtë lloj mbrojtje deri në fanatizëm të Bujakës, nuk ka nevojë, Bujaka është i rritur, i vaksinuar, është baba, edhe mundet shumë mirë vetë t'i përgjigjet të gjitha situatave dhe kalon në një fjalor shumë ofendues që ishte komplet i pavend. I ishte ngarkuar një detyrë tjetër, jo të bënte gjunte me shqel Madonën, as të ofendonte, ishte ngarkuar detyra të merrte ato akulloret sa Montana dhe t'ja kalonte pak a shumë të gjithë lojtarëve. Sigurisht që unë ofendimin nuk e pranoj fare, as nga Moza, as nga asnjëri, sepse nuk ofendoj. Dhe e lash fare, sepse e pash që ishte, u bë shumë e shëmtuar si gjë. Moza? Pyetja e parë është Mirëmbrëma. pse Pse nuk qëndrove në rolin që të dha Agaj? Pra pse nuk qëndrove sabotatore siç të tha Agaj? Tashti, që të jesh një sabotator i pastër, duhet që të mos kesh asnjë lloj identifikimi me ata që luajnë. Dhe unë nuk mund ta bëja sabotimin të pastër, duke qenë se kam edhe ato inklanime, do me thënë, kthimet drejt disa personazheve që më Po të pëlqejnë. gjithë i kanë, Moza, Jo, nuk i po ke vetëm ti. prandaj, Të gjithë i prandaj, kanë. Aty ka edhe ja, të- miqësi, ka edhe po, lojë, ka dhe i të pash, gjithë i kanë. Do me thënë, konflikti nisi ke kjo, se unë pash që sipas afeksioneve, bëheshin dhe markimet. Jo, Dhe, s'është e për vërtetë, shembull, s'është jo, e të vërtetë, vazhdoj, të vazhdoj. S'është e vërtetë, në mënyrë të barabartë ne Po, shkonim s'ma tek la fjalën secili. ta mbaroj, çfarë të bëj unë? Po, sepse Po, se po t'ja ja fut fut kot. kot dhe nuk A mund të po, vazhdoj? gjë të drejtë. Si gjithmonë. Po mirë, më fal, Se a si do mund të bëhet vazhdoj? loja e akulloreve. Albana, mund të Dhe të vazhdoj? tërhiqesh nga një detyrë jo, që një Agaj sekond, tjetër. atëherë Moza po thotë, Mund të vazhdoj? ta shikoj nëse mendojnë të tjerët kështu. Moza po thotë që në fakt as Dona dhe as Soni nuk është se kanë qenë sabotatori njësoj me të gjithë, Nuk por kanë pak qenë. më shumë tek. Mos A është jemi vërtet dakord? fare. Një sekond. Ti pyes të tjerët, të pyes të Tashi unë se tjerët. kam mbaruar, Albana. Ta pyes të, ti pyes të tjerët. Moza, ti e the tënde, Nuk dua e të kam pyes. mbaruar, jo, se kam E di, mbaruar. do vazhdojmë prapë bashkë, por të pyes pak për këtë gjë. Romir, kjo që thot Moza, për ty qëndron apo jo? Nuk është absolutisht e vërtetë, Nuk është e Albana, vërtetë. sepse mjafton që të shikoje që mbasi lojës të tërë ishe me njolla akullore gjithandej. Okej, për ty Bujaka, ju lutem, për Bujakën, është e vërtetë apo jo? Për mu edhe unë e mendoj për tjerët që ma shumë kur ju thej ke Iliri edhe Odi për me fitu lojën, normal që kuptohet. Ne as ju dëgjoni fare. Falni, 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 Po mos ma fare, ndërpret, lutem. ju dëgjoni. Pra, I thoj ke Bujaka, Iliri, ti shko te thua- Bujaka, Jo, shko te fare, Bujaka, shko te fare, as ju kemi Edhe dëgjuar mund ka fare. ardhur pak ma shpesh. Jam një Jo më shpesh, sa të kemi ardhur që herën e Apo fol ti, parë, fol ti. sa të kemi ardhur që herën e parë, ke fillu Po, fol dhe u ti. turra ajo tjetra pastaj. Kry, fol, fol, fol. Malbora. Unë e për thjesht për me fitu lojën, do me thonë, E e ngojshim kuptoj. pak a Je shumë dakord edhe me Ilirin Mozën. shko te Dhe Bujaka, zarfin, edhe dhe gjo që arrit. zarfin. Malbora, je dakord me Qëndroni Mozën? aty. Një sekond, Albana, Malbora. Tani, unë kam qenë duke luajtur, nuk kam parë se ku kanë shkuar vajzat. Di vetëm që një moment i kam thënë, ka qenë Soni, e kuptova më vonë, që i kam thënë, të lutem zhduku, e tjera, e tjera. Por nuk ka qenë e keq menduar, thjesht ka qenë, si me thënë, pjesë e lojës, jo as me nerva, jo, ka qenë just show, lojë, nuk e kam mendu keq, po këtë ja kam thënë dhe Sonit. Gresa! Na morë ma për zemër, Gresa! Liri lojën tash. Do me thonë, se gjatë kohës kur jena konë lojë, përderisa jem konë shumë e koncentrume, për një me mu doke që veç mu po vinë, po që po thot Romiri kur e kom qu krytë edhe i kom pa dhe tjertë, sa shejen e kam pas, kom thonë që su konë, ashtu për njëri kur është i koncentrum, tani edhe e ka një farë. Inati jo për me fitu e sena, ama nuk u konë diçka kundrejt Sonit apo Dunës Jo, që jo, u konë të atë e e bo atë farë kuptuam. pune. Jo, po, tani edhe me Dunën e kena fol, Po, edhe e kena për ty fol ashtu. edhe Duna bëjke që ma shumë njerëz e tjerë ja u kom Ka bo. pëlqy që Moza s'ka marrë pjesë. Disi, a kanë qenë fair gocat Soni dhe Dona? Shumë fair kanë qenë dhe jo vetëm këtë radhë, por gjithmonë Soni dhe Dona janë dy personazhe që luajnë fair, luajnë drejt. Okej. Moza, mund të vazhdosh tani. Të vazhdoj pak? Po. Mund të vazhdosh Moza, po. Të vazhdoj pak? Po. Aty u bë një ekzagjerim shumë i madh, sepse ato vajzat kishin për detyrë ta kalonin akulloren, po jo t'ja u rrasnin nëpër gojë dhe nëpër gojë. Prit, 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 prit. Nuk po më lë njeri të flas. Sepse Albana, do t'ju thuaj Dhe qëndron gjithmonë me faktin që ti më on detyrat që ti jeme nga Agai. A mundet vazhdoj Arbana? E Për t'ja kuptoj. rrasur se Unë nuk ja habitem. kemi rrasur askujt, po ju lëvizni. Shkon me në analizë. Nuk më lën të Rolin e flas. tjerëve A ju duke qenë- prita? Ti s'ke edukat fare, moj. Po, ti ku ti a unë? Po, ti apo po, edhe që ta thash atë fjalë të luta 3-4 herë, hiqu, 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 se i mbyte. Edhe në fund Ti duhet të ishe një ndër to. Ti duhet të ishe një ndër to. Unë do të çohem kohë Ti duhet të ishe një ndër to. Unë mbylle gojën Se s'ke e të vazhdoj edukat. Po flet, po flet në ajër, më vjen keq. Për edukat. Ti nuk mund të ty nuk të tha asnjeri të bësh arbitrin. Albana nuk ka mbaruar. Një sekond. Pra, Moza mendon që nuk ka qenë e dur, i Po dur pra, po trajtimi prit me se ka- akullore. Kam fakte, u ndalua loja që të pastroi fusha, se u bë llaç. Okej. Që s'ishte normale. Pra, Po nuk të dha asnjeri rolin e varit mi. Tjetra, tjetra. Nuk të dha asnjeri Në qoftë rolin e se- varit. Nuk, po, po më lë o zotri të mbaroj. Më lë të mbaroj. Sa të çmendur që jeni. Nuk të ka dhënë asnjeri rolin e varit. Po, ai u prita. Ti duhet kishe qenë një nga të treja. Ti zgjodhe të ishe trajneri i sulmuesit. Ta dëgjoj motivin pse nuk ka pranuar. Okej, e ka bezdisur pra fakti që Soni dhe Dona kanë qenë, pra kanë mbajtur, kanë mbatur ma hatër, nuk e kanë kryer siç duhet dhe Tashi, Arbana, po, më dhe fal, Dona ka afeksion për Adin. Donën e kam parë që e ka puthur në kuzhinë. Dona? Donën e kam parë që i ka shkuar në lart në banjo, i ka shkuar Sa e dhe pje fiksuar brenda. që është. Atëre, Adi më kap mua, po nuk e jep një gjithë. Më lidh me një palë krah. O, Moza, më mirë mos e vazhdo se Një sekond, një sekond se dua ta dëgjoj. Një sekond. Jo, Arbana, se është është absurde. Një sekond, dua ta dëgjoj, një sekond. Dona, dua ta dëgjoj, dua ta dëgjoj këtë pjesën e Adit se është e rëndësishme. Çfarë bën Adi? A që ka më e rëndësishme kjo se shkelmat e saj? Një sekond, Dona, se s'ka ardhur momenti yt. Dona, një moment. Po, Moza, më Ky thuaj. më mbante dhe aty ndjeva veten që isha ashkël për këtë njeri. Jo njeri, isha një ashkël. Aq i fuqishëm ishte, e rrezikshme. Më kap, më fluturon në ajër, po nuk më lëshonte më asnjë sekond që ta ndaloja këtë. Moza, Po tentoja Moza, të gjuja me demek Moza, me shqelm që Moza, bëja dhe Moza, show. Moza, A se Moza. ka prek fare. Moza. Dhe kjo vazhdonte Moza. jakën e ushqente, blupe, blupe, Moza. blupe, blupe. Moza. Jakën të që Moza. jena afru si na afru mua. Dhe sa për edukatë edhe një Komedia, Atëherë, ju komedia, lutem. komedia Moza, kadente që mund që mund tregojë. Duke lënë nam. Ju lutem, Dona, Dona, do jetë momenti jot. Dona, po të kesh pak durim, do jetë momenti jot. Tërgo mua edukatën e të bashkuar s'na po. Se po bën komedi.